Marina Ruse ka vendosur të nxjerrë nga përdorimi në ndetësen bërthamore Dimitri Donskoj, më të madhe në botë. Bëhet fjalë për një gigant që ka dominuar detet me 28.000 toneladat e ti, që e bënin protagonist kryesor të projektit 941 Shark, projekt në të cilin i bënin shoqëri dhe 6 nëndetëse të tjera. Nëndetësja gigante ishte përfshirë në strukturën e luftimeve të trupës detare sovjetike në 1981. Tani ka humbur emrin, i cili sidoqoftë i është vendosur një tjetër mjeti detar. 28.000 toneladat e nëndetëses janë çmontuar tashmë dhe do të dërgohen për skrap. Në 2002-shën kanë qenë disa modifikimet që ju bën mjetit për të bërë më modern dhe për të arritur objektivin për të testuar raketën balistike ndërkontinentale Bulava. Ideja ishte ajo e mbajtjes në jetë të nëndetëses deri në vitin 2020 për testet e raketës Bulava më të riprojektuar. Tani një tjetër nëndetëse denj për të mbajtur emrin Dimitri Donskoj është përzgjedhur. Bëhet fjalë për një mjet bërthamor strategjik të klasit Borej A, ndërtimi i cilit ka nisur në 2021-shën. Parashikohet që nëndetësja të dalë në det në 2025-ën.